Dhe lajmi i fundit, Dua Lipa hedh në treg linjën e produkteve të bukurisë. Dua Lipa ka hedhur në treg markën e saj të kujdesit për lëkurën Dua, të mbështetur në shkencën e doktor Agustinus Bader, po aq të shkëlqyer në botën e bukurisë. Lipa punoi me markën Agustinus Bader për më shumë se 3 vjet për zhvilluar linjën e saj të produkteve thelbësore përditshme. Produktet kryesore mund të përdoren në rrugë ose në shtëpi për të ruajtur shëndetin e lëkurës suaj. Këto produkte përfshijnë Dua Balancing Cream Cleanser të ri, Supercharged Glow Complex, Renewal Cream, të gjitha të formuluara me TFC5, një version i ri i kompleksit karakteristik të TFC8 të markës. Përkthimi i kësaj teknologjie në produktet e kujdesit komercial për lëkurën është vetë çelësi i vetive transformuese kundër plakjes së produkteve Agustinus Bader dhe arsyeja për suksesin e tyre të jashtëzakonshëm. Marka është bërë një biznes miliarda dollarësh vetëm brenda 4 viteve nga lançimi.